Të dashur shikues të mediumit Fol Drejt dhe të televizion të RTI, jemi këtu me episodin e 35, Muhabet me Arditin, ku të ftuar e kemi Ural Bëshnjakun, me cilin do të folim për rolin e gazetarisë dhe sfidat me cilet ballafaqohen sot gazetarët. Ural, faleminderit që gjete kohë e erdhe. Faleminderit shumë për ftesën. Po e filloj për një rastit fundit që ka ndodhë ke kjo arratisja fatenhajrizit, vrasja tjere tjere ku sulmun shumë mediat. Qyshe ke po, a ka lujtë rol negativ media, do më thonë që i dha shumë hapsirë ati, edhe a ke një sulm që nuk u dashnë ju bo media, një sulm i pameritum kështë? Unë kësha dashnë me njiste roli medias, këto një farfor me rolin e medias, sot jo veç në Kosovë po në krejtë botën, po e lunë edhe TikTok-u. TikTok-u ku në platforma ku mas shumë të kemi po, fatën hajrizin të paracite, edhe ku mas shumë të audienca që ai e ka pas, audienca që e kanë dik i kanë dhonë zemrë dhe i kanë dhonë shtytje për veprimet e matu tjeshme. Unë vlerësoj që kjo qasi që e ka pas publiku me te, i ka dhonë zemrë, kushtimisht po thomi i ka dhonë zemrë ati si individ, edhe në fund ka përfundu me një fatalitet që as aja, as familja ati, as publiku s'kish dëshiru me po që po ndodhë, por për fatë të keq, kemi ardhirit e një përfundim fatal, ku a i ka humbë jetën nga plumbi i armikut, serbit, pas vrasjes së policit serb që e bëri në Lozincë të Serbisë. Pra, mediat me gjithate i kam dhe një jehon veprimeve të ti në TikTok, kemi mujt me e po çdo dit në lajme, kemi pasur pas lajmit të parë që a ura aratis nga burgu, pas taj vazhdimisht kemi pasur lajme në raport me të bëma dhe të thënat e ti, të cilat po ashtu më vlerësoj që nuk ja ka një mufër të fatën hajrizit në rastin e ti, po as nuk vlerësoj që nuk ka qenë shumë në interesin e publiku që ka është publiku kryesisht në media. Do thot, kanë qenë fjalime me tone nacionaliste, të cilat në fund e kanë shpije drejt një fundi fatal personin në fjalë. Po, ose së konë interes tyne, o konë interesimi tyne, edhe një farfurë me media ndjek interesimin e masës. Po, për klika po. Do, e kemi një situatë ku media ka përfitu në kurrez të një individi, do të thotë që është e drejtë legjitime e tyre, pra kliku është e drejtë legjitime e tyre, po kemi pasur ndjekje të interesantisë dhe ju të interesit. Do të me ditë me i dalu, interesantia është ajo që do këtë interesant për publikun, ndërsa interesi publikut është diçka që është kruciale për me informu publikun. E dobishme për publikun. Në rrasën e fatën hajrizit, unë vlerësoj që jo gjithë qka që ka folaj është duft me u bolajmë që është ka ndodhë në Kosovë. Tu njështë të shkjot, mësi po e shumë që TikTok-u ka ma shumë audiencë, edhe komplet audiencë është të TikTok-u. Apo e dikton lojën e medias TikTok-u kështu, apo prin TikTok-u që ku do të më shku media me një farforme? Po ta shtë thejmë i drejtën, kjo trendi medial, sidomos i viti 2024 është një sfid në vete, forma se qysh po funksionon media. Sot kemi influencer cilë po bojnë lojme. Do të thëtë, mjafton një influencer me dalë dhe me edhon një lajmë në platformën e ti në TikTok ose në cilin do rjetë social ku është më i praneshëm, edhe nuk ka nevoj për një të dytë, pra nuk ka nevoj për një medje që me e përqu pas taj lajmë me që lajmë veç po e mërë dhejnë. Do të thëtë, kanë dru loja në mas të madhe në raport me mediat dhe me influencen që kanë pas rjetet sociale. Ma parë, kemi pas një influencë shumë atë vogël të rjetetve sociale, ndërsa sot, me futje në lojtë të TikTok-ut, e kemi një medium i cili praja e papsiren e nevojshme se cilët individ që dënë me ba diçka të vetën edhe me i fut masat në atë trendin e tyre edhe me zgjeru idejën e vetë. Pra, me shfrytëzimin kaq të madh të TikTok-ut edhe në Kosovë dhe në Ballkan në përgjithësi, po mundemi me vërejt që masat po informohen edhe aty. Ani pse, bazuar në raporte që nxjerrin kryesisht prej hetuesve të lajmeve, pra ata që merren me verifikimin dhe faktimin e lajmeve, masa më e madhe e lajmeve të rreme shpërndahen në TikTok, me që aty nuk ka kurfar lloj verifikimi të lajmit kurdo që plasohet edhe nga kushdo që plasohet. Pra kemi plot profile të rreme që prodhojnë lajme në TikTok, po edhe kemi edhe profile që kanë ndikim e që nga një herë edhe i lajthitin masat në informatat që ata i plasojnë përmes këtij rrjeti social. A ka dëmtu gazetarin që këtë fakt? Pra po morëm shembull që ka njerëz që janë influencerë në TikTok edhe ata realizojnë intervista me njerëz që gazetor në Kosovë është kogja probleme. Po marr një shembull, është kë njëri prej tyre është Kozoku në Shqipëri, i cili ka bërë, nëse zgabohet, disa intervista me Granit Xhoku, njëri prej futbollistëve që po dënë më nominu edhe për tupin e orë, do me thonë. Apo e dëmëtën që ke gazetarinë?
them të drejtën nuk është se e kam po këtë personazhin Kozakun, nuk e kam për cil, mirë po kam po raste kur persona që nuk janë kompetent të fushës kanë realizu intervista dhe kanë bua dhe podcaste, e që kjo e dëmton aspektin profesional të të bërit gazetarime, që ata njerëz e kanë një pikë synim dikun tjetër, nuk e kanë synimin me e informu publikun, ose me e informu mirëfilli masën. TikToku në përgjithësi më vlerësoj që e ka dëmtu në mas të madhe të bërit gazetari, jo veç në Kosovë, në të gjithë botën, me që ka impliku karaktere që ma parë nuk kanë qenë botë e medias. Pra sot në Kosovë kemi shumë karaktere që janë bërë të famshme prej TikTokut e që kanë dike ma shumë sësa plët figura publike, po flasë të jetës politike dhe të jetës intelektuale, me që pak mundemi me pa figura që janë pjesë e jetës publike, që janë intelektuale dhe që i shet të bodi që kanë TikTok. Kryesisht kemi karaktere që deri në ardhin e TikTokut kanë qenë të panjohura totalisht, dhe me ardhin e TikTokut kanë fillu me i tërheq masat, me i shpërndo mendimet edhe idejt e tyre aty, dhe sot e kemi një realitet ndryshe prej ati që e kemi pas, sidomos në na që jemi pjesë e botës mediale, edhe që i shohim mediat me sy kritik, mundesh me vrejt një farë ndryshimi kogja serios në raport me formën se qysh ka ndiku TikToku edhe në të bërit gazetari, po edhe të bërit gazetari qysh ka ndiku në TikTok. Cilat e në vështirësit e një medjes lokale, të pos parasysh e ko dhe kërcënime pasi që shumita njëhe në atë lokalitet, e kene një kërcënim të ashtë fundi që e kene raportu në polici? Ka vështirësi, në kur funksionë në nivelin lokal me që ti e publikon një lajm që me do e mos prek në interesin e dikujt, e që ai dikush mundet me qenë edhe dikush që ti e nje. Pra ka x raste kur unë kum raportu edhe, unë edhe kolegët e mi kemi raportu edhe për persona që i kemi në rrethin ton, që i njohim, po që nuk mundesh me i shmang lajmet veç pse e nje diken. Do të ti duhesh me qenë korrekt me publikun tënd. Ka raste kur thjesht, e vërteta gjithherë është subjektive. Do të thotë, njëri e shet vërtetën në formë subjektive. Mbaret edhe çështë qasë është. Ti synon me e transmetu të vërtetën, por edhe selektimi i informatës që don me e transmetu të publiku është subjektive. Pra ti përzgjedh ato që ka po don me e transmetu të publikut. Po ka raste kur ti s'mundesh me u shmang çasaj. Do të thotë, ki njerëz që i kinë rreth, një e kini mirë dita çapo bën e mirë me ta, po megjithatë kur bojnë kushtimesh po them kiksa, pa qare dush me raportu edhe për atë situatë, edhe për atë rast. Pa marë parasysh raportin privat, pra shumë njerëz nuk din edhe me dalu këte, dhe të pse të një privatish me ndonë që ti ta shpunën tonë dhe nuk duhesh me e bo, po jo, në njihemi privatish mirë, po unë punë e kam ta. Ka, sot ka hatër mbetje, ka pas në të kalumen, besoj ka me pas prap, dhe të ka shumë raste kur njerëz mbajnë hatër, po që me kohën mande e kuptojnë që kemi pas të drejtë se nuk ka qenë diçka që po duhet të dëmtu ose po duhet bo dam në një fushë caktuar, mirë po në rast se përbën një ngjarje lajmore, një veprim i yt si pjesë e jetës publike, unë me do e mos duhet na me trajtu si lajmë, s'moj me u shmang lajmit pse të një ty. Pra, edhe munduhemi me ausaru këto njerëzë, mirë po ka njëherë nuk hasim mirë kuptim, ka x raste që s'hasim mirë kuptim, mande është edhe tjetra. Kërcënimet bëhen shumë më kollaj kur jeni në nivelin lokal, për shkak se kemi raste të kërcënime, unë ta di shpin, po në rregull ti ma din shpin, po tash çka. A unë kupton, ka x raste kur njerëz shumë më lehtë i qasën formës kërcënuese se sa formës bashkëpunuese. Na munduhemi me ausaru gjithherë situatën kur e shohim që veç s'ka rrugë tjetër, pa qare përfundojmë në institucionin e drejtësisë, pra shkojmë i raportojmë rastet në polici dhe tash sfund me e patëm një rast që në ardhë një kërcënim prej Vushtrisë, jo prej Mitrovicës, por një, si të mluna park të vogël që ish vendosë në sheshin e Vushtrisë, ne i pranum raportim prej qytetarve që po njën të rëzikum kur po kalojnë andej, përshkak se mundet me u lëndu dikush me që me të vërtet a i luna parku i vogël ish në mes të sheshit edhe përbëjke problem për kalim tartë, edhe në ardhë një kërcënim për i dikuj që nuk ish fare pronari ati luna parku, po që për shkak të gjuhës që e patë u desh me u raportu në polici edhe policia ndërmur masat me dërtet të reagun shumë shpejt edhe të nesër më në personi që na kërcënoj u arrestu. Pas ta e kemi pasë një kërcim tjetër pot njëjtë ndit që erdhë nga personat panjohur në gjuhën Shqipe, u vrejke që është përkëthemi Google Translate, tu na thonë kini friko ju qenë shqiptarë se Wagneri është në Kosovë. Edhe fakti pse vjen kjo kërcim pikrish në Mitropol, i shoqnu me një video të flamurit UÇK-s tu gris me thikë edhe në fund duke u djeg, vjen për arsye se ne jemi shumë të pranishëm në veri edhe kryesisht kemi informata ekskluzive nga veriu kur do që ndodhin situata të pakëndshme në veri, prandaj
kemi edhe lexu serb, do thotë është më së evidente që kemi edhe lexu serbe dhe kemi edhe reagime të shpeshta që vijnë nga pala serbe. Un jam i kënaqur që kemi lexu serb, me që ata duhet më pa dhënë realitet ndryshe prej asaj që ka lexuar veç në mediat serbe, që është realitet uniform që u servohet. Mirë po, me gjithate, ka dhe kërcime që vine edhe nga serbët, ka kërcime që vine edhe nga nacionalitetet tjera, po që gjithherë nëse nuk janë serioze edhe nuk i marim serioze, por kur do që janë serioze, e ndjejmë obligim ligjor me i raportu në polici, që është kemi bo në rastin e fundit. Dhe më thonë, ju veprënin në terenin që është, mujnë me thonë, lirisht ma e vështiri me vepru në Kosovë, dhe më thonë Mitrovicë, dhe më spi saveriure, ku ka të loshën dretnike për plosje e tjirë, dhe ishtë me të pyjtë për shambull sulmi që konë Bonsk, ose tash kjo, këmjeti shpërthysë që u hodhë në Nëjman, qyshe, andini të rezikum, qyshe kaloni qa dit nëse ko të razira tila, kështë? Ajo dit, me dhe mos kalon me nga rkes të modhe, do më me fluks të shtum të punës, jo, nuk friksohemi, jam shumë i sinqert, sidomos Mitrovica, si që veç pëse janë mësu me trazira dhe me telashe nga veriu, nuk ndjehen edhe aqë të friksu me ato që ndodhin në veri, po me gjithë ato egzisto një farë doze e tërheqës, përshkak se ki parasysh që ki të bësh me armikun, pra, këto që po sulmoj në veri, këta që po bojnë krime në veri, nuk janë njerës të thjesht, nuk janë individ që merën me jetë intelektuale, po janë grupe kriminale që po dalin të jenë të lidhura me akter në Serbi, një që shë patëm rasin e Banjskës e për cilën pra kemi raporte për formën se qysh janë financu, për formën se qysh janë fut në Kosovë, pra ne edhim që nuk ka qenë aksioni organizum vetë vetiju, a e ka qenë me mbështetje, me sponsorizim. Dhe me do e mos të ka ndikim njëtën e qytetarve në Mitrovicë, po një ndikim tjetër serios që e kanë këtu zhvillime politike është edhe njëtën ekonomike, pra kur kemi retorik të luftës, asë një shtetë serios, pra nisemi këtu nga shtetet e BE-së, Shëbat ose kush do tjetër, nuk dërgon kompani ose firma që operojnë në shtetet e tyre, pra që e kanë bazën atje me anë me investu në zona të cila shqien si zona potencialisht të mdha për ka rreziku, pra zona me rrezik të madh. Pra ndaj e kemi Mitrovicën që shë kemi, pra është qytetin më i varfër në Kosovë, me numërin më të madhë të rasteve të familjeve që marrin ndihma sociale, dhe kjo ndodhë pikrisht për shkak të mungesës serioze të vendeve të punës. Pra nuk kemi investimet huja, kemi investime lokale që janë modeste, edhe kryesisht janë në fushën e gastronomisë që nuk ka hapsirë për punësim të shumë personave, nuk kemi thuj se fare fabrika, edhe këtu e implikojnë një problem serios në të bëmit biznes në Mitrovicë, për shkak të situatës politike që mbi zotran në veri. Pastaj kuptohet që edhe të bëmit gazetari në zonat të rrezikshme nuk është edhe aq e lehtë, pasi që edhe dezinformatat janë shumë të pranishme, me që kemi një pal që synon ta destabilizoj vendin me dezinformat, ka taktika të bëmit propagandë për vitet tona të zhvillume, edhe ti duhesh me pas shumë kujdes se prej kujt po e merr lajmin. Ose për shembull e ke një lajm, po e zëm nëse e ke ti edin standardi të bëmit gazetari është tribur ime me ta konfirmuar një informat edhe pastaj plasu lajmin. Mirë po, kur ndodhen situata të jashtëzakonshme nuk i nashta koka ne armi konfirmu tribur ime, po kur më pyetje është veri o dosh 5 burime me i pas. Për shkak se gjithherë diçka e vogël mundet me ndiku komplet situatën, se të edin që si e të u ledzu ma veç prej publikut shqiptar, po ledzosh edhe prej publikut serb. Pra ndaj dush me pas shumë kujdes edhe atyre që ka po ju servan, me që nuk është qëllimi medjes me ndjel frikë karshi as një etnije, media duhet me qenë neutrale, me transmërtu informatën ashtu qysh është, edhe mos me spekulu. Ne ditën kur ndodhi shpërthimi në Iman e kishim informatën ekskluzive nga burimet tona që ishin në vend të ngjarjes. Megjithatë ne patëm nevojën që me e thirr policinë dhe me e konfirmuar me dëmos informatën dhe më njëherë pas saj kemi pasur edhe kontakte me burime të tjera të cilat na kanë dhënë edhe detaje shtesë. Ndërsa në mbrëmje kemi pasur kryeministin e Kosovës se cili doli dhe aludoi që personi që në fakt jo në mbrëmje pak pas sulmit doli dhe aludoi që personi që e ka bërë sulmin ose personat që e kanë bërë sulmin, meqë se nuk specifikoi sakt, mund të kenë lidhje me grupet kriminale. Diçka që na zguxoi me aludu si media, për shkak se nuk jemi aty për me dhonë konstatime, jemi aty për me transmetu ngjarjen, informatën nga ngjarja që ka ndodhur, edhe jo me aludu. Pastaj patëm një hetim, patëm bastisje në shtëpinë e personit dëshuar, u gjetën aty disa mjete që përdoren për krime kryesisht. Po megjithatë ne si media kemi pasur shumë kujdes kur e kemi transmetu informatën, me që ka ndjeshmëri si informator. Pra, a ka media serbe për shkak që veprojnë në Mitrovicë? Po, ka media serbe. Keni bashkëpunim me tua? Në situata të rrolla, ka media serbe që bashkëveprojnë në Mitrovicë, pra në veri të Mitrovicës, edhe shumë prej tyre mund të vlerësoj që s'janë korrekte.
pra kanë doza të shtuara të nacionalizmit në raportimet e tyre, i referohen Mitrovicës si Kosovska Mitrovica, pra me termin pejorativ serb, i referohen institucioneve të Kosovës si institucione paralele, institucione të përkoshme, mirë po ka dhe me djume që raportojnë sakt. S'po du me u specifiku në emrat e tyre, mirë po ka me djume që raportojnë edhe sakt, pra janë neutrale kryesisht. Po du mi prek 2-3 pika që ka i përmende. Tha që potencialisht flitet që me pos luft Mitrovica, që kërë retorike ka të dëmtu Mitrovicën. A është një pjesë e fojtë edhe kryeministrit Kurti, i cili sidomos në kur ka vizitu shtetet Gjermani e tjera për ndimore me fuqit modhe, e ka potencu këto shpesh që në 15 vitet e arshme, potencialisht kemi me pos luft me Serbin. A ka dhe Kurti një pjesë të fojtë këtë? Unë besoj se po. Mirë pa e fajsoj drejt për drejt Kurtin, jo, me që tash po flasim për strategji shtetërore, pra shteti duhet me pas strategji të sigurisë, strategji të luftës. Tash nuk e di, na mundemi me pas pak informat, në raport me ato që ka din kryeministri ose ministrat e qeverisë të ti, ose edhe organet e sigurisë. Pra, ne jemi të informum nga burimet tona për situatat caktuara, por jo gjithherë mundu me pas burime shtetërore që janë, e që shpesherë këto informata janë edhe konfidente, pra do më tonë nuk dalin, janë konfidenciale dhe nuk duhet me dal para publikut, faktas para nesh. Pra ndaj, unë besoj që adin diqka ma shumë se na, edhe vlerësoj që, po, unë vlerësoj që gjuha ti e ka ndiku shumë në mas të madhe këtë qështje për cilën folja ma herët, mirë po unë uroj që ai mos të ketë drejtë. Uroj që mos të ketë luft, po me dojë mos që edhe retorika e kryeministrit është i pari vendit, e ndikon në mos të madhe, pra edhe të bëmit ekonomi, po edhe të bëmit politik në atë zonë. Edhe kuptohet pastaj edhe qasja ndërkombëtarve, ndikohet edhe nga retorika që ka kryeministri, por edhe jeta qytetarve ndikohet nga po e njëta retorikë. Kënë këto triburimet ose pyetjet bazike të cilat do të më përgjigjë një raportim që janë që vijnë prej gazetarisë, mësimit të gazetarisë klasike, sopo respektohet edhe domethënë gazetaria klasike sot. Të pos parasysh që komplet u kthyen në video kështu gazetaria, e shumë që gazetarët më shumë bojnë komentim se sa raportim, do më thonë e shtin vetën atë si aktere dhe e dhojnë menimin e vetë personal. Sot e kemi, në Kosovë po flasë paktën, e kemi një gazetari që është e orientu me ka të bomit gazetari amerikane. Pra e kemi një farë modeli amerikan që po të synon të mundjek edhe me u faktorizu gazetari. Pra jo me u faktorizu informata, jo me u faktorizu me djume që e transmiton informatën, por gazetari. Pra gazetarët kanë fillu me marë protagonizëm, me u protagonista. Kësaj i kontribon në mos të madhe, që shetë cekëm edhe maherët edhe YouTube edhe TikTok-u me që ata po i kanë edhe profilet e veta aty edhe po synojnë që me qenë të pranishëm aty edhe me lojme që po i bojnë në punë, pra një u dhe dy punë. Edhe prandaj besoj që edhe kjo e kanë diku gogja shumë. Nëse kthehemi gazetarisë tradicionale, e kemi një kohë kur janë botu gazetat në Kosovë. Sot mos kemi, e kemi me sa di një gazetë që botohet, po dhe ajo jo ditore, tash botohet ma rallë, mirë po që nga pandemia tutje në Kosovë nuk botohen gazeta. Nëse kthehemi në të bomit gazetari tradicionale, pra në të bomit gazetari në gazetë, e kemi një qasje ma ndryshe. Ai lajm që publikohej në gazetë ka kalu në 4-5 dorë derisa i ka ardhur publikut në dorë. Pra, është duhet me u redaktu, me u lekturu, me shku, me u kontrolu, edhe pastaj me u publiku. Ka kalu në shumë filtra. Pra, në shumë filtra. Sot nuk e kemi më të njëjtën situatë. Po, mediumet online kanë redaktor, zavenc redaktor, kryeredaktor dhe të tjera, por shumë shpesh shohim edhe lajme që pa kalu fare në dorën redaktorit, publikohen dora vet, aty për aty nga gazetari. Kjo e dëmton korrektsinë, e dëmton saktësinë. Me që sot jemi në kohën kur mediat po bëjnë në garë kush është e para, pra nuk synohet me dojë mos saktësia. Mund është me ahuq dikon informat edhe prap e ki lajmin, hajtë se të ne editan, jojo. Publiku që e lexon informatën aty për aty, ne dim që pesha demontit nuk është e njëjtë sa pesha e lajmit. Pra, ai që e lexon lajmin aty për aty, me çato gabime që i ke dhënë ti, ai ka me çato gabime. Se ti smunësh me obligu kërkan rrit i lexoj 5 media derisa të kuptosh lajmin. Jo, nëse ti si medium po e transmeton një lajm, ti duhesh me pas parasysh që publiku ka me lexu vetë ti, se ti nisësh me idenë që publiku jot nuk din kur gjë. Kto e mëson, kjo është bazike në gazetari. Pra duhesh me kuptuar që ti publikun duhesh me trajtu, kështu po e them kushtimisht, si tabula rasë, se diçka e bardhë që hënës pret me ushkrunte. Pra ndaj, të bomit gazetari tradicionale është kanë edhe ma letë, them, përshka këse një gazetare ka pas një ditë plot për me e bo lajmin. Pra një ditë plot ka mujtë me omer me atë lajmë, me e shkru, me omer me lajmin, dërsa sot i njëti gazetari qëtë 15 lajmë në ditë, 20 lajmë në ditë.
Minimumi. Edhe nuk është i specifikum, pra nuk është i profilizum. Minimumi i qëtë asë lojmë ndit. Edhe pra ndaj, që besa bje edhe vëmendja, ndikon këtu edhe lodhja, ndikojnë shumë faktor të tjerë. Por, është dëmtu profesionalizmi. Gazetaria online ka dëmtu gazetaria në shkollë. Absolutisht, shekullet digitale ka dëmtu shekullin e shkrimit. Pra, e kemi një gazetari shumë ma gjusmake. Po, kemi shumë ma shumë sensacion, kemi shumë ma shumë gjyra, shumë ma shumë bukuri. Specia ma e modhe. Specia është ma e modhe, informata është aty për aty. Mirë po është dëmtu, unë vlerësaj kështu, që është dëmtu kriteri profesional. Po i shohim na sot për shembull ndikimi i madh që e ka luajtur edhe Facebooku me këtë punën e monetizimit të materialeve të publikuara aty. Sot për shembull i ki gazetar që mundon me ngrej protagonizëm pse e din që kshyret. Po ka komercializuar kështu. Është bërë super komerciale. Nuk po i akuzoj, se duhet mediat me u nxjerr, me nxjerr gjësën dyqysh për me u pagu rrogat e punëtorëve, se në medium që funksionon me 20-30 punëtor, ai më do mos duhet me nxjerr atë harximet që i ka, jashtë reklamave që i merr nga bizneset. Por me gjitha te, nuk është të mpëlqy, individualisht nuk është të mpëlqy, përshkak se na nuk kemi mësu që gazetari duhet me kumë protagonist. Madje gazetari sugjerohet mos me kumë protagonist. Gazetari, pak të në qysh na e kemi mësu, duhet me najtë mas kamerës. Po, ka raste kur gazetari s'mund me ju shmangë kamerës, duhet me konë aty. Mirë po, nuk duhet me synu protagonizmin gazetari. Gazetari duhet me pas synimin me informu publikun e vetë. Që kjo është detyra ti? Faleminderit si informatës. Absolutisht, edhe s'ka detyrë tjetër gazetari. Po sot kjo është keq kuptu, na është keq kuptu qëllimisht, edhe po veprohet një trend, në një trend këtë më ndryshe. Ai shola ja shojnë hajrin, po mu nuk po më duket shumë e arsyeshme. Janë akuzuar mediat edhe për raportimin e luftës që vuhet në Gaza. Që çka keni po edhe në mediat vendore, po edhe ato ndërkombëtare. A ka pas raportim të njëanshëm? Pasi që edhe në terme ju kanë referu njënë në spolë si vrosin, njënë në spolë si vdekje. Si vdekje, po. Si vdekja, do me thonë, në nënkuptat natërshmen. Po, na e cekëm edhe marët që ka subjektivitet. Pra, përzidhja informatës, përzidhja lajmit edhe format që është e përdur gjuhën kër e transmiton atë lajmë, ka shumë rëndësi. I kemi media ndërkombëtare, po nisëm me këtyre mediave që janë evropiane dhe amerikane, të cilat kanë pas një çështje diskriminuese raport me palën palestiniane, ndërsa i kemi media lindore si Al Jazeera, TRT World, kemi edhe media tjera të cilat kanë bazë pra lindore, e që kanë qenë tash subjektive raport me palestinianët. Pra kemi pasur një qasje, unë vlerësoj një qasje të drejtë me që unë jam në anën e këtyre medjave që kanë raportu, në medjave lindore që kanë raportu nga masakrat që kanë ndodhë aty. Së mundëme me mshelë sytë karshi gjenocidit që kanë ndodhë në Palestinë. Mirë po i kemi medjat përëndimore që nuk po dunë me që u gjenocid. Pra me gjdo kush po tentojnë me i këtëri me gjenocid. Po tentojnë me pastru Izraelin para masave. Ani pse, e kemi pa që tu ka pas ndikim të madhe dhe rrjetet sociale, masat në përbot janë qunë kam prej rrjetet sociale, pra kam pa gjithë shka. Kur ka ndodhë lufta në Kosovë, na nuk e kemi pas një bot sociale të tilë, pra nuk e kemi një bot digitale, të mediat sociale janë konë askënd. Edhe publiku në përbot s'ka mujtë me informu sakt, është informu, po jo mjaftu shumë prej njareve që ka ndodhë. Ndërso nga Palestina, nga Gaza, ne kemi pa pamjet të të mërshme, pra pamjet të papërbalushme. Unë po flasë për vete, shpesher i kom scroll, i kom te i kalu, s'kom mujtë me i pa, s'kom mujtë me i këshyrë, se më ka dhimët, aj realitet, s'kom mujtë me pa, një fmi pa fajshëm, me u targetu, me qenë target, unë e kuptoj nëse targetuat gabimisht, po jo me qenë target, me u prej koka fmive, me u nda trupi, me u nda gjymëtyrët e trupit, me au po organet jashtë, valoj ka qenë e papërbalushme. Për mu si individ s'po flasë si gazetar, po flasë si njeri, si qenje humane. Edhe me pas një mediumet përëndimore, kanë qenë absolutisht me sym shelë karshi gjanave që kanë ndodhë atje. Në mas të madhe. Titujt më ndej, kemi pas raste kur mediet botërore kanë ndryshu titujt. Në një rast specifik, madje pata postu edhe në profiltimi në Facebook, tri herë është ndryshu titullin një pej mediume më rënë me i botërore, New York Times. Qëka është kja? Qa e veç gazetari nuk është? Qëka kena po anë a veç gazetari nuk është? Pra, the bus space, shefi pagun, edhe mandina mediume i shkru. Që që kjo konë situata? Me që ne edhim, ndikimin që ka Izraelin botë edhe inteligenca Izraelitin botë, edhim fuqin që e gëzën Izraelin në shëba dhe pastaj në përmjes shëbaas në përbotë, e kemi pa një realitet hidhën, e kemi një tashë svone e patëm Netanyahun që u drejtu kongresisëve Amerikanë, pa mjetët mërshme, një kriminelli luftës që ote dhe duartë rëkitë në kambë, është
Vallaj mizeri është. Me gjithat kena po protesta dhe në këtë vende që po... Pikresht, pra rjetet sociale kanë diku në të mirë, me që masat e kanë po realitetin, për mes rjetetve sociale, jo për mes medjave. Po, kanë diku medjet me bazë lindore, kanë qenë, do thot, po, kanë qenë subjektive, po tash, të kitë drejten me u pozicionu kujt po dënë me i besu. Unë jëmë pozicionu që anej, kërkujt si tha, mos u pozicionat i qiknej. Mirë po që prea saj që ka, unë e kom po, medjet lindore kanë qenë anën e, në faqen e duhur të historisë. Historia ka me folj. Unë vlerësoj që, bazum në vërtimin tem, unë vlerësoj që Netanyahu ka me përfundu ashtu si ka përfundu Hitleri. Po tash, historia e, si me thonë, e bën ato të vetën, kemi me po tutje se që ka ka me ndodh, mirë po aja që ka është u bo, mundet me qenë edhe, si me thonë, një loj, një smëtari, një lufte, nashta të përmasave botërore. Tash së fund me e patëm Turqin që e kërcëna Izraelin me futjen e ushtrisë turke, nëse nuk ndalet zullumi që po bëhet në Palestinë. Pra, unë uroj që të mos përfundojmë që ashtu, po me sa po të shihet, diçka e madhe mundet me ndodhë. Nëse shpërfaqen në realitetin, do me thonë rjetet si Telegrami, si TikTok e tjera, që i demantojnë mediat edhe më të mëdhoja, si qenë BBC ose New York Times, a duhet me përcil ato, para se me përcil të media me një farforme? Prap mediat e, pra outlets, mediat e mëdha, me gjitha ata besueshmërinë kanë më të madhe, publiku ju beson më shumë. Po, falë zotit kemi pas fakte vizuale, pra publiku ka mujt me pa vizualisht që ka pëndohet, dhe s'mundesh me i këti asaj, ma përpara beson asaj që ta shë syni, se asaj që e ledzan. Pra ndaj ka pas ndikim të madhë, po thëmë rjetet sociale nëse kishin konë në luftën e Kosovës, shumë ma shpejt i shkry lufta, se dhe në Kosovë janë bo masakra. Mirë po në rastin e Palestinës ka pas një shpërndarje masive të materialeve, unë kam pa shumë profile në Twitter që kam pretendu që Twitteri po ua cenzuron postimet që janë lidhe me Palestinën dhe nuk po ashtë faqë publikut për shkak të ndikimit në opinionin publik. Nuk e di sa që ndronë, s'kam pa matje, s'kam pa ullum të lidhe me këtë punë, po kam pa postimet të shumë të atë individve të ndryshëm merën o me i botërorët, cilë kanë thonë që kur po postojmë për Palestinën, Twitteri po na i cungën audiencën, pra nuk po ashtë faqë audiencës në mjaftushëm sa duhet materialit që po e publikojnë. Mirë po, me gjithate kam pas ndikim të mirë në rastin luftës Palestinë rjetet sociale, po publiku është i prirur me ju besu medjave që kanë frekuencë botërore në rastin e BBC, CNN-it, po me gjithate besoj që kanë dështu në misionin për me mbulu ata që ka ndodhë atje. Sa ka fuqi media që me ndryshu opinionin e publikut e mosës, po marrë një shamë në Kosovë nëse mëj me përmet. Është të rasti i transgjinore se Donna James, e cila para shumë vjetëve, popullës i mosë ka urrejtë, do me thonë se si shumicë. Dërsa pas disa vitë është tash me futin e sajnë Big Brother, komplet e kena një qosje tjetër të audiencës ndaj soj. Kjo krejt për shkak të rjetët sociale, të media, e tjere, tjere. A e lunë që të rëllë, a ko fuqi që ka shmo dhe media sa me e kontrolu opinionin publik njerëzve? Ne e dim që mediat ngrisin pushtete dhe rëzojnë pushtete, pra që kjo është pushtete reali medias, ka pushtet masiv. Masat mundën mos me e kuptu, po ne si kritik, pra unë jam edhe master të gazetarisë edhe kuptuat që ma nuk isho gjanatve si gazetar, pra isho me një sy ma kritik. Edhe ne si kritik e kuptujmë rolin e madhë që e kanë mediat në të bomit, në të formumit e opinionin të publik. Pra e kemi një qasë e kitë ndryshe se e kemi pa 24 orë, e kemi pa vetën realet saj. Pra publiko e ka akceptu si pjesë vetën për shkak se ju ka imponu që ashtë. Pra, një reality show që është faqë 24 orë, mësë adi 24 orë ka pas transmitim, edhe ka pas masa që ju ka pëlqy karakteri që ka pas ajo si individ. Pra, në një farforme nësë në tjetën, media ka imponu me arru identitetin seksual që ka pas Donna James, edhe kemi pas një karakter të larmeshëm të shumë gjërsh që publiku e ka dasht, edhe kjo falë ati showi televiziv që është transmitua, edhe prej që aty mundu me pas e sa ndike mundu me pas media. Kish mujt me ndodhe dhe kunder ta, pra nëse ishtë stigmatizua jo brenda asaj shtëpije ku ka qenë nga banorët e tjerë ose nga vetë produksioni, e kish mi pas në ashtani qasje ma ndrysh edhe prej publikut, po me që banorët e kanë akseptu ashtu qysh ka qenë, e kanë pranu qysh ka qenë, publiku mandej pak ka pas hapsir për kritik. Po, ki shumë pjesë të shëzrisë që nuk janë pajtu me faktin që aja me qenë aty përshka këtë rëntimit saj seksual edhe përshka këtë bindjeve të tyre individuale, po me gjitha të e, unë besoj që se cili e gëzën të drejten me i pas bindjet e veta dhe vlerësimin e vetë për qështjet saktume. Po, dalë të liria media, u akuzu shumë që e ria, së dëmës me një letë që kalej së fundëmi, që po e të cungën i farfur me lirin e media dhe po dënë me pos kontrol në bita, që shë keni po, jo?
Unë jam i shqetësum që janë të gjithë gazetarët e tjerë në Kosovë me këtë që po ndodhë me lirinë e medias në Kosovë. I ka efektet e veta të mira ky ligj, po ma shumë ka efekte negative. Pra na po kuptojmë ku është qëllimi i këtij ligji, me i cenzuru mediat, me i kap mediat. Në një shtet demokratik kapja e medjave e kthen atë shtet në diçka tjetër dhe jo më shtet demokratik. Pra, na nuk jemi në Korejt Veriut, jemi në Kosovë. Çto media kanë ekzistuar këtu qysh prej para luftës, edhe vazhdojnë me bë punën e vet edhe tash mas lufte. Unë uroj që qeveritë ardhshme kur vinë kanë me ndërmarrë masa serioze në raport me këtë drejtim, në rast se nuk i kemi prap të njëjtën qeveri, pra të njëjtit aktor politik në pushtet. Unë uroj që edhe qeveria me qenë e vetëdijshme se çka po bën me këtë ligj. Po, që kam pengon ma shumë, hala ma shumë, është edhe gjuha që përdoret nga këtër qeveritar dhe pastaj nga njerës të tjerë që janë të lidhur indirekt me qeverin në raport me gazetar. Pro, në Kosovë ka fillu me u bo edhe me u formu një ambienti pasigur për të bëmit gazetari. Po, mundëmi me evrejt, pra qasja publikut ka shi gazetarve sot është ma e keqe. Këtu s'po them që kanë diku vëgjua qeveris, kanë diku edhe shumë gjana, kemi, e kam kritiku edhe ma herët, e kemi disa faqet Facebookut, të cilë po fitojnë prej videove që po i publikojnë në Facebook, janë faqet që lidhje me gazetarin nuk kanë, prodhojnë video sensacionale, i gjendo karaktere, fanshprej të pudalme, edhe munohen me bo sensacion me deklaratat e tyre që janë, që s'përkojnë me realitetin as pak, edhe, veç pse kanë mundësinë me e blenë mikrofon, me e pas një studio dikon, me i montazhu që ato materiale që i realizojnë, edhe me i plasu në Facebook, e quin vetën media. Këto mandena po i dëmtojnë mediat serioze. Pse se në momentin që ti, si individ që ju ke përgjigjë një mediumi, ti eshe si medium, përshkak se publiku nuk duhet, të pak të nuk e ka obligim, me i dalu mediat, unë edhe ti po publiku jo. Edhe i përgjigjet në mediume që e sheh në shesht vete, nalet aty i përgjigjet si njëri, për te është kejt okej që ka dhonë përgjigje. Mirë po kur po dalin në rjetët sociale, po bohen senzacion, po bohen fenomen, po bulizohen, mande au kuku media. Jo, nuk janë gjitha media që ashtu. Po janë disa përbërje, që mi u thonë, së dija së qysh me qujtë ato, do faqe kriminale, të cilt ja kanë qitë zonin e zi edhe medjave serioze. Edhe pas taj po dëmtohemi edhe ne në të bomit gazetari profesionale edhe korekte, edhe mandin ambienti për gazetarët po bëhet maj pa dëshirushon, përshkak se qasja në raport me gazetarët po ndryshon, edhe mandej edhe ne po ndikohemi, sa do që mundohemi mos me undiku, pësi që kesht e ka një loj ndikimi dhe tek ne, kur tereni vështirësohet për me bo punën tonde. Ti unë i farë frike me dole dhe në sheshtash, se do mas për me ushat shtyme, ku ju bohen pyjtje tila, se reja vjehra... Fiks, moshat e shtyme po edhe mërgjimtarët, i ke po që po i bulizojnë. Si do mas për gjuhën. Po, si do mas për gjuhën. Nuk duhet mërgjimtare me e full shqipën mirë si kurën edhe te. A jetën në një realitet tjetër, a jetën në një shtetë tjetër, e ka jetën që atje, shumë mirë që e flasin shqipën, ne kemi plotri që kanë linë mërgatë e flasin shqipë shumë mirë. Edhe ne nuk mjaftojme me ata, po filloj me i bulizu, me kesh me ta. Oshtë marre. Unë po flasë është marrë për publikun, po është marrë mas pari për ata që i prodhojnë ato e që mundohen me i përdor ato për do pare, se paguhet. Dhe më thonë, materialet që i publikohen të tila, monetizohen, edhe mediumi që i publikohen ato, synon senzacionin, synon masat, edhe paguhet për qatë punë. Po kjo, mu sëm knaqë, unë e kur e shë, absolutisht jam shumë kunder, edhe unë kisha uru që këto pseudomedje me umbyllë. Pra, unë uroj që ka me pas masa raport me to në të ardhmen, po edhe duhet me pas një loj vetë regullimi medial. Pra, duhet me u leju vetë regullimi medial, e ju me u imponu me ligjet të reja që posunon me adoptu qeveria. Në fakt, e kaloj ligjin, pra, kemi me pas një realitet ndryshe të ashtetutje. Një lajmë që bu në zhurëm, shumë ka edhe kë lojmi televizion publik, RTK-s, i cili, si pas një burimi, lobët në Bosna, keni një portali Bosnës, nëse nuk jem gabim, i sulmoj dy portale në Kosovë, nacionalin dhe periskopin, duke i quajtë që kanë morë pagesa prej Serbisë. Qysh e pot këto me... Kjo është qëtësuse me ndalë në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Një Radio Televizionin që li paguat për taksave të qytetarve, prej pareve të mija dhe tuave, me ndalë edhe me transmitu një informatet cila në fakt nuk ju referoj as një burimi kredibil, pra nuk kishtë aty hullumtim. Edhe me ndalë Radio Televizionin Publik me e quajtë ata hullumtim, edhe me transmetusit të til, është dëmshme edhe të regon për intencat qeveritare në raport me transmetusin publik. Ne pas taj patëm aktor brenda për brenda RTK-s cilë dollën edhe së qarun se si ka rjedhë ai lajmë, edhe
në diçka që ke shumë pozitive ke distancimi kolegëve tonë gazetarë në RTK, të cilët nuk ishin kur farë përgjegjësie në raport me atë lajm që dul, po u distancun nga ai lajm. Edhe kjo tregon që kolegët tonë janë korrekt në punën e tyre, mirë po ka njerëz brenda për brenda RTK-s, siç ka pas gjithmonë, që instalohen nga pushtetet, edhe pastaj e kryen punën që ua imponojnë pushtetet. Kjo është e dëmshme për gazetarin, është e dëmshme për lirinë e medias në Kosovë, edhe unë besoj ka me reflektu edhe në indeksin edhe matjen që bëhet për lirinë e medias. Zaten, këtë vit kemi ranë ma poshtë, kemi me shku në fund të pusit, nëse vazhdojnë kështo. Për shkak se RTK-ja nuk duhet me undiku bashkë qashtu drejt për drejt prej, në fakt zhut me undiku heq, po edhe jo bashkë që ka drejt për drejt prej, burimeve qeveritare. Slobodna Bosna Mandena është një medium i cili i ka disa raste në gjykatë për shpërndarje të lajmeve të rreme. Nëse ulëm tuhet pak ma tutje. Mandena, nuk e dim cëllat janë burimet e Slobodna Bosnës, cëllat janë ato burime, nuk ka cek burime me emër. Edhe në televizion kure ka transmiturët të këja, nuk i ka përmen emrat e portaleve, mirë po në platformën e tyre në portal e kam pas me emra, nacionale dhe periskopi. Pra, kjo është dëmshme për gazetarin edhe krijon precedent të papranueshëm për të bërë gazetarin në Kosovë matutje. Pasi po shkojmë drejt fundit, po dal pak pe gazetarisë, jeni kohë me një vizitë në Turqi, në Çanakkale, një shtet që ndërlidhet shumë me shqiptarët, ku edhe një taku me figurat të larta shtetërore në Turqi. Që shkoj si vizitë, edhe që shtu duk Çanakkale, nuk e di nëse e kom për hirtë forë, ose... Unë kam shku në Turqi ma shumë se 10 herë, kryesisht i kam vizitu qytete tjera, ka qenë hera me parë në Çanakkale edhe jam koni impresionu me ato që ka e kom pa, dhe më thonë një prej vendeve më të bukura që e kom pa deri sot. Unë një kohë tjetës gjatë studimeve e kom kalu edhe në Shëba, pra kom punu atje edhe kom pa shumë edhe në Shëba, mirë po definitivisht shumë gjana që i kom pa në Çanakkale nuk i kom pa në Shëba. Isha në një xhami të ndërtuar nga Mehmet Pasha, i cili ishte një pas shqiptar e që kishte pas ndikim të madh në qeverinë atëhershme, domthonë në kohën e Perandorisë Osmane. Edhe xhamia ishte në komb hala, ishte shumë e bukur, ishte krenari me shumë me pa ndikimin që ka pas shqiptarët në përbot deri atje. Pra, ishim afër kufirit me Greqinë, një vend jashtëzakonisht i bukur në një ishull të Çanakkales, që quhej Bozxhada. Edhe më ishe me pa atë bukurinë e arkitekturës që e kish rujt për shekuj me radhë. Mandej kam qenë në muzej të ndryshëm atje, edhe mund është me pa dashnin që e ka populli turk për shqiptarët. Pra, në momentin që ata e din që e shqiptar, qasja atyre është komplet ndryshe, qasja atyre është shumë vlazërore, të përqafojnë. Ku do të qëtëshojnë përqafojnë? Ishim në muzej të ndryshëm të luftës së Çanakkales, në cilën ka marrë pjesë edhe shumë shqiptar. S'kemi shifër të saktë, po ka një numër të madh shqiptarësh që kanë marrë pjesë nga të gjitha trojet shqiptare, pra po flas nga Maqedonia, Malizi, shqiptar nga Nishi, shqiptar nga trojet e Kosovës, nga Shqipëria, cilët kanë shkuar në luftë për me ndihmu turqëve karshi flotës angleze në luftën që është zhvilluar në mes të turqëve dhe anglezëve në Çanakkale. Edhe kam qenë vizitat e varret e tyre, pra kam pa plot varret të shqiptarve atje. Nëse zgaboj shkruen me emrat të qyteteve. Me emrat të qyteteve prej nga vin, disa prej tyre kanë edhe emrat e personave që janë të varrosur aty, emri i tyre, emri i babës së tyre dhe qyteti prej nga vin, viti i lindjes nëse dihet edhe viti i vdekjes. Për mua ka qenë një eksperiencë shumë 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 e bukur. Kemi qenë me një grup prej 45 personash. Unë në një farfor e kam pas fatin që në disa raste edhe me i përkthy. Se di, ka qenë një eksperiencë jashtëzakonisht e bukur, mandena kemi qenë edhe në Trojën Antike, për cilën flitet në Iliad dhe Odisej, me pa një lloj civilizimi që më ishe me pa 7-8 shtresa të ndryshme të civilizimeve botërore që kanë kalu aty, diçka që në Kosovë për fat të keq nuk e shohim, po që ishtë një eksperiencë jashtëzakonisht e bukur kulturore me po ndikimin që e kishin edhe shqiptarë që e kanë pas gjatë kohës së Perandorisë Osmane atje, po edhe ndikimin e pushteteve të ndryshme që kanë lënë gjurmë në ato lokalitete historike. Ural, faleminderit shumë që pranuat ftesën edhe ke i pranishëm këto. Faleminderit shumë edhe juve që më patët si mysafir, ke kënaqësi me bisedu me ty. Shikues të nderuar, ishim këtu me gazetarin Ural Bosnjaku, me të cilin biseduam për sfidat dhe rolin e gazetarëve sot. Deri në emisionin tjetër, mirëmbëjtje.